Abononi në kanalin tonë duke bërë subscribe dhe shtypni zilen për videot tona të reja. Si të largoni gripin brenda 24 orësh nga nutricioniste Diola Dosti. Diola Dosti tregon se si ajo i redukton simptomat e gripit brenda ditës. Ajo thotë: "Unë përdor 3 gram vitamin C, që i bie 3 kapsula nga 1000 mg çdo ditë, por kini kujdes, nëse keni stomak të ndjeshëm, ta merrni në formën e duhur që mos ju shqetësoj më tej stomakun." Ndoshta shumë prej jush do të thoni se janë shumë e se ndoshta dëmton veshkat e të tjera, por mund të lexoni për mjekësinë ortomolekulare, aplikimi së cilës bën mirë për të reduktuar simptomat e gripit në këtë mënyrë brenda 24 orëve. Gjithashtu mos harroni sepse suplementet e vitaminës C kanë shpëtuar njerëzit nga sëmundja e skorbutit, që shkaktohet nga mungesa e vitaminës C. E megjithatë, vitamina C përveç kësaj është shumë e mirë pasi stimulon sintezën e kolagjenit dhe i bën mirë lëkurës e nyjeve tona. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.